Gjithë një transparente me ndjekësit, Fifi ka postuar një video motivuese për fansat. Fillimisht ajo ka postuar disa nga këngët e saj në Insta Story, ku ka treguar klikueshmërinë që ka arritur në disa prej tyre. Me këtë gjë ajo tha se dëshiron të tregoj se ajo është njohur prej shumë vitesh dhe nuk bëhet famshme tani, por ka punuar rreth 12 vite për të parë puna dhe mundi i saj. Më të jajo vazhdoj të thoshte se nuk u dorëzua asnjëherë për të arritur ëndrat e saj, e këtë gjë u apropozoi edhe fansave të saj.